Ëndërr sikur u ça parashuta. Gjithë djersë ky. Ti të bë me Alba. Po ça bëre Alba? Ça bë me idiote, idiote. Po ik ma ik, ik ma çolla akrab, ik. Mos ma prish. Ik ma të lutem, ço, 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 ço. Se prek me dorë. Ço, ço, të lutem. S'bën me prek atë më. Ço, të Mos e lutem. prek, Ik ande tani të lutem. Ik tani ça vjen ti tani? Ça më bërë si ato pulat kur hedhet themelet? Ik ma tani. Andrea, çaj Të lutem jo, jo. Çaj e duke Jo, bërë? është jo, Ma jo. thuj si njeri. Jam duke të ndaluar. Jo, mos shkel aty. Mos Çaj shkel. bëra, hapa Mos luftu shkel. këtu. Mos Po të shkel. mos puqin me amë, hiqja puqin po të më. Jo, jo, ikle, jo, jo, as, ikle andej, bëj beton lërë diku andej. Andrea, Andrea, qetëso, çaj mos të isha merr me e ta. kap me atë kam Po ik andej maj. Andre. Ik moj Bën tani. me Alba ashtu nuk Po bën. Andre, qetëso bën e punën tonë, mos u merr me të se Alba, ik të lutem mos më provoko, ik, zhduk më andej. Provokove mua. Ik andej. Ik maj. Ik, s'më intereson fare. Ik moj se pas ke qenë robi smur. Përse e smur me? Ik moj lëre moj. Shishin këmbë. Jo, E lëvizje- jo, e lëvizje jo, nuk ekuilibrin me lejo, Alba. Jo, Përse? Nuk jo, lejohet. ik andej. Po mos u merr me Po të. më po i lëviz ekuilibrin asaj, po iku nivelit ajo. E kupton drita që si është veni nivel, kështu. është nivel. Moj vetë është nivel. Si rob Andrea. Okej, O, vlla, Alba, okej. Kur kur lexua zarf, Andrea! kur lexua zarf, Andrea! ai ishte nivel. Okej, Andrea! ma Ik, thuj si çro. rob. O, Ik Alba, moj, Jo se të të kafsh nervesh. si ku jam kafsh. Ik moj ande hec. Jo të kafsh si kafsh. Ik moj ande hec. Edhe një shenjë ime e Ik. këmbës Andrea! nuk e bëri na. Shkruaj emrin, emrin, jo jo gjurmën, se Është është shenjë. nivel. Shenja Edhe jote. është jetë si Ik gishti. andej. Ik. Nuk të lu- jam kafsh, nuk Zhduk mu. kapësh ashtu. Po ti bën si kafsh po vëresh. Ik moj se Nuk gjesti jam jote. ka kafsh, bu nuk nivel kapësh tjetër. ashtu. Ik Mund ta moj thush si e ka rob, si harxhu njeri. kohën. Atë Ik që andej ti tani tani. nuk e dija. Alba, sta do të Tani që mora vesh nuk e bëj. Ama të ma thush si pronë njeri. e fermës, Jo, Alba. nuk kapësh mua Pyet, sikur jam O, si ju dhe- kafsh. Pyet, Ja ku harrova Është puna të gjithëve kjo. Po mërë po Nuk do le të thotë çka se të bën kjo harrova dhe kjo. vish Ik më andej. kapësh si kafsh. Ik moj. Se nuk Po jam qa- kafsh, bën nuk më, kapësh nuk- ashtu. Ik tani. Jam njeri. Ik. Edhe rast se bëj një gabim, ma thush si rob. Po, na- Edhe pyet, ku e kuptoj. pyet, pyet. Ja harrova të pyes, edhe ku është Mirë, problemi. s'ka rëndësi, na Nuk fal, mundesh na ta fal si bone nivelizoj. disiplinë, Shi o s'ka sa be bukur e disiplinë. nivelizove. Alba, I ti je kanë më e dej. mençme sekreta, Jo, që i është kanë dej. problemi? Ik andej. A je më e mençme sekreta se Jo, bën nuk ka lidhje me Pse me atë. po ti? Kisha Alba, qenë nëse me i- bë Unë me shenjë. zi e bëra nivelin këtu. Jo, jo. Po jo me zi. Me zi e bëra nivelin, kjo më vjen mua. Nuk e bë bazë shtëpie ti aty, mos na bëj kështu se e dim shumë mirë Ik. se çfarë do thotë puna e nivelizimit. Edhe bazën e shtëpisë kur ta bësh nuk Alba, bëhet e nami di, aq shumë sa e e di, bëra aty. e di çfarë është nivelizimi. E di çfarë është Më çaj nivelizimi. hodhe. Mos ma E di afro, çfarë është baza mos ma e afro, shtëpisë. mos ma afro, mos Se ma nuk e afro. bëm nami Mos ma sikur afro, bëra mos luftë. ma afro në gojë. Ti çfarë bëre? Mos ma afro në gojë. Ti A e çfarë di bëre? çfarë është baza e nivelit? Ti çfarë bëre? E di çfarë është baza? Çfarë bëre? Sa E metër di. katror ka E aty di- thuaj? O, dy metra. Sa metër Gjysmë katror metër, ka? gjysmë Edhe metër. çfarë lidhje ka? Çfarë çfarë Edhe u kuptimi bë ka kjo? nami? A u bë nami? A u bë luftë? I kanë dej. Nuk jam kafsh, më kapësh I ashtu, kanë me dej. llafe merrem i I kanë vesh. dej. Ne Jo. ne të nuk ishte gojë, ta As më thoshe për intereson. para. S'ma me plas llafe fare unë. se- Pra se nuk e- të intereson, nuk më intereson edhe mu që më kap ashtu fuqishëm me më heq. Alba, po nuk ke pyete drejt për para, me prek edhe Alba. me kap fuqishëm. Ti veprove. Se keni shkallu komplet. I- Unë Alba, e të që këtu nuk dëmtova asnjërin. Shumë bukur erdhet, 5 sekonda punë, jetu e bën nami I si kanë një dej, orë punë, se fusha. ke qenë vetëm protagonizëm. Para kamerave, vizualizëm. Ik moj drejt që ande me gjithë vizualin, mos Mos ngatrro me ty mu veten drejt, tënde. se Ik drejt tutje. jeni ju që bëni Ik kështu. Alba, po po Ik po moj ti- Selena. Drejt jam. Ik Paksa nuk e bëj namin ashtu si e bëni ju. Jam drejt E vuri prap kamerën aty, e vuri kamerën aty prap. Jo protagonizëm. E vuri Unë kamerën. ta hoqa dorën, të mbajta, nuk të shtyva, nuk të rrëzova. Balena, se më kape fuqishëm me krah. Ja, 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 ja. Sikur unë jam Ta kafsh kama këtu, mos Alba, Tu te të mbajta krau. në dorë. Po, Se te krau. krau Po jo, kape. po po të kishte Edhe nuk pyet duhet duke kapësh do i ashtu, thoje ti. Se s'jam unë kafsh këtu, Ik, jam moj, njeri, drejt, të marr, edhe drejt, kafsh të jem marr. edhe kafsha O, nuk robi trajtohet çuditshëm. ashtu, rase don ta Ik, moj, kthej robi muhabetin çuditshëm. tamam. Edhe mos vazhdo aty me nivelizimat, vetëm pra vizualet, kamerave, se e dim shumë mirë që është punë sekondash Ku me ajo det për aty. ty? Bëne Se ti. nuk u bën Bëne nami, ti për nuk u të bën kropa aty. U bën një shenjë si bëhet me gishta. Alba mirë ta boni. Protagonizëm i madh. Ik moj Alba, drejt. Alba nuk e nuk e pyete Ik, Alba. moj, Po. Jo, jo. Ik mos më truri. Mirë ta boni Edhe Alba. duar trokitje do t'japim. Mirë ta boni Alba. Ai Kapi kishte ty drejt nervit, se sepse bëra ti një veprove shenjë. me Alba. Vetë do e bëja nivelizimin. Rase edhe të vjen puna me përtu me po nivelizimin. Alba, 5 sekonda punë Nuk kanë aty, caktuar e ty, bëj Boni një orë Alba. punë. Alba mirë ta boni. Njerëz top. Mirë ma boni, e shfrytëzoj Dim rastin. se ta Shumë mirë mirë. bëri, A di pse ta boni Jo, ta mirë? kishe pyet. Alba, Intereson. Ai të kishte thënë mos. O Frederik se su bën nami pa Nuk u bën namin, E fare. bëra gabimin 5 sekonda punë përmisohet dhe nuk shkoj ta Pse bëj me prapë. bo, Drejt që Alba, s'po pengon kuptoj. të Dhe pa nivelizimi. pyet. Jo, po pse bën në dytë? Po të pyesje. Pse bën në dytë? Po E bëre dy herë. E bën në dy herë. Dy herë. Qejfe bëra. E një minutë edhe mua për qetë kapët Dhe do ta bëj për strejtë. Që ka të më të pe. veprove para se me bë. Po si të thonë? Po, mos e su bën Alba, nami. Po ti gjë me do të bë. Po të kishte thënë. Herën e dytë e boni gabim atë. Ashtu si e bëri ai si erdhi ashtu fuqishëm e më ka përkrahur. Se njerëzit jena kafsh. Nivelizim 5 sekonda nivelizim. Alba, nëse kishe bo gabimin, Këtu, kjo, Moj, po, i ka ndej, moj. Kjo këtu është punë, nuk guxon me për bo. një resort shumë të madh. Edhe shketa ime me Melia Durrës, Melia Durrës, emri resortit. Resortin Melia që ndodhet në gjirin e Lalzit. E, mbase nuk ka Ja, qef çfarë resorti me bëra, pas gjurmë të tua. Prisha nivelizimin e një resorti të tërë të madh. Alba, se e boni 5 sekonda punë. Po nëse kishe bo gabim, Kisha se e boni qef ta herën bëj e për dytë. së dyti. E, Atëherë pranoje. Edhe ky për Kisha qef qef kapi, ta bëj edhe për ky për së qef dyti. kapi Dhe për ju e dorë. dini shumë mirë pse e bona për së dyti. Për çka e boni për së dyti? Qef. Pa, ti Dhe veç se pak. bëj prap. Ngeli e nivelizume, ngeli. Mos Alba, bëni ju mu e një dim orë. fort mirë Dy qysh copë në zuna, qysh në zuna që atje, në zuna të Alba, Asi gjë nuk më kenë zënë. Isha shtri. Pse i përmend? Po, veç Pse i pak, po përmend, preta Çiçi? Pse i përmend? Po, si përmend unë? Pse e Jo, përmend? Nuk i A përmend. thash mos i thuj askujt? A e A thash? erdhe? A e thash? Pa dijenin A e time. thash? A e thash? A erdhe pa A dijenin e time? thash? Pse ma përmend? A e thash? Pse ma përmend Pa, ta kurse bëj përmendi se diçka ke- që nuk e bëj para Ke. kamerave dhe kamerave? Po. Nuk duhet ta Ke shumë përmendësh. keq, dëgjove, veç pak, Nuk duhet ta veç pak, ke përmendësh. shumë keq. Erdha tash Alba quajte, nuk erdhe. Je ardh ka dale hinë mrena, e pa ve mrena se si ka mundesh me kriju dinamika, çka erdhe këtu. Gabim je. Se Sa të erdhe nxefet me e prerë. linjara. Gabim je, ky ishte plan që kisha me Esterin prej para prakisht, pa para atje- asaj që Atje mbe. ishe keq. Ishte plan që kisha Po bë me boni mirë, Esterin. tash për me Ona ndryshu çmena ka dinamikën. Plan që Shani. kisha bë me Esterin, s'ka Më lidhje. më fal, e ke bërë, e ke bërë, e ke bërë plan, e ke bërë plan, e ke bërë plan, e ke bërë plan. Po, që Në rregull. Pse duhet vetëm ti dhe, okay, që nga dhe Esteri, ti dhe Esteri? E Pse mos të shkruajnë emrat e të gjithëve aty? Po shkruani, pse si Po shkruani? qysh do shkruhet Kush ju ajo? pengon? Qysh do shkruhet ajo? Po ja, thoni Alba ti e vendosa hajde Nuk ke shkrim emrat e drejt ti gjithëve. të përdhosësh Pse? një punë. Unë e Kaq, përdhosa mbaroj. punë. Kaq. Wow, u shkatru resorti me prishjen e nivelizimit që bëra thjesht me një shkelje këmbe të lehtë. S'ke të drejtë, s'ke të drejtë. Wow! S'ke të drejtë. Unë kam të drejtë çfarë Ja. dua unë dhe ku dua unë Jo, dhe si dua unë. Kur ka të bëj me Dhe, komunitetin, në jo. rast se është Kur gabim, është te shtëpia e jote bëj çfarë kuptova duash. gabimin Te shtëpia jote, dhe te oborri unë jote bëj çfarë kuptova. duash. Dhe bonën e Dhe ti, në rast se vlerëson pak, do kishe kuptu. Alba i sekond. Ha. Kesit. Po zëma, e sqarova. E bot nami për një prishje aty, Jo, që sot, jeni duke ato, folë. E kam sqaruar me plebicën. Po më pyet prap. E sqarova me turnin e parë dhe tham po i kemi rregulluar. Tha, te valigje që unë E kam çuar prishëm. në prajmin e fundit, që çova kostumin e kuq, çova valigjen e Big Mamës, kostumin e kuq, çova dhe valigjen time. Te valigje ime kisha shpjeguar që era Andrea në rrobat e Kejsit. Dhe përsëri sot në plebicë e sqarova dhe më thanë e kemi rregulluar. Më thanë tani pranë plevicës, po të them kohë. Te valigja me emrin Andrea, është Nastro ngjitësi bardh, e ka Po, emrin nami për Andrea, gjithë aty janë rrobat e Një Kejsit. gjë tjetër, një hudi të bardhë të atij Albit. Avionët jo, shtu ngjitë. Qa është budi? Hudi, hudi, kështu. Budi. Ah, okej, jo, ato Mos e ka ndonjëri? nuk më pa. Po nër avionin, Se nuk thot që është unë shtëpi. Tjetër para dhe fundit që Po, bëj. vika Albi. Te rrobat e aty. Në rast se shef që bëj diçka nuk pa është të vëmendjen e përmend, njerëzve, Alba, jo, jo. edhe pa Nuk e dim vëmendjen çka e ke bërë, Alba, ta kamerave. tha që do ta tha. Para dhe Ti ke me fundit. Shiko se kam larë dhe ca sot. Nuk thashë në që e kon të bo. Mos ma përmend, nuk duhet ta përmend që para këtyre. Qysh? Ishte diçka që s'duhet ta Po dita. çfarë është bërë, moj, se s'dim gjë. Nuk dim Ti gjë. pe atje, erdhe inë mrena, erdhe me O, shkel Ester, këtu, pe ke tu ty. prit me Nuk kryq atë duhet situatë ma tonë. përmendësh dhe Ka, nuk po, është nderur, ashtu. ka- Se është një nuk gjë erdha blu. unë këtu të bëj situatë. erdhe. Nuk kam unë përgjegjësi Erdhe. se dikush tjetër e bën më të madhe se ç'duhet diçka që nuk është për t'u Ta bërë e madhe. garantoj që ti e Alba, bone unë kam Unë nuk e respekt, dija Alba, unë që kam respekt, psikologjia e Alba, Andreas- unë kam respekt ndaj punës dhe dua ta respektoj deri në fund. Dua ta Dhe përfundoj është si një duhet. nivelizim Kaq. i thjesht, 5 sekond punë, E rasti që pas ka gjesti, bërë gjesti, gabim. gjesti, gjesti që ti bën. Çfarë gjesti bërë? Ajo që ti bërë. Dy herë, E dy bërë herë. një herë. Të kapa për dorë të frenova se e bërë nga pa dituria. bëra? Prit, e Ti shkele çfarë me bëre kem. me dorë? Unë të kapa fort të mbajta, Jo. nuk të lash të bije, të mbajta, Nuk të duhet kishe spostova. prek një herë parë, se unë nuk isha duke rënë. E bëre për herë të dytë, çfarë është për Ti herë nuk të shkove dytë? me kap Çe atje e më bëra valla. për herë dytë? Ti pse Atëherë më kapa mbaj. Te ashtu për puna aty krahun? e kapet. Kafsha Te mund puna. kapësh ashtu Te për puna krahun. valla, E, pra. s'jam duke Ora, kapur. Në Puna rast se gjitha, ju valla, puna e gjitha aty. bënit madhe diçka që nuk është e madhe për t'u bërë, është përgjegjësia Po si mas tejet, më, Alba, juaj nuk është si që mas e zmadhoni, po kjo nuk e bën fakt të kryer që unë e bëra për atë qëllim. Alba. Se nuk e bëra për atë Ky ka qëllim. bo muni Fakt që aty, është. Alba, ky ka bo muni që aty punoj, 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 edhe në Dakor. fund më ardh ti Herën e mja parë shkel. nuk e bëre. me për qëllim. Po, këmbën e dytë. Ka lidhje, ti ja qipe mundin një personi shumë poshtë. O zemra, unë e dashuroj çdo punë që bëj. Me shumë Jeni dashuri, duke me shumë bë qef. një muhabet që s'ka lidhje është bosh Ma muhabet. bo ne kemi bërë në plan, Olim, për zotin, për kokën time, ja, mos të gënjej, Federiku edhe Aside, prit, Gjithë bëj prit, shite baza. prit, Federiku edhe Aside, shkruajnë ferma VIP dhe emrat e gjithë Bravo, secilin. hajde, Po jo, hajde ti, bëje grob, Pse s'ma tha edhe ku i Kandidati deni? pyete, Pse s'ma tha? Pyete. Ku ishe ti? Pyete. Pyete. Ku ishe mi? A pyete? A pyete? Ja, do Alba, ishe të lajthia të kuptimin. Për zotin, shiko. Ishe ke lajthia të kuptimin, o Alba. Bëm, edhe unë qa bën, mo i thash? Grop, Pyet. grop e bëra. Gjurmë. Një shenjë e vogël. Edhe O çfarë Alba, lidhje ishe të lajthia ka? të Edhe çfarë kuptimin. lidhje ka? Edhe çfarë E ai lidhje? sënduku, kishte gjë një bluz blu me më shkurtra? Je, Louis Vuitton. I ka marrë të tërat e sunduki i ka fut valixhe. Jo, mban më gjë se Jo, s'maj ma. Hajde merre thuj këtu. Mo ja ke dhe një ganiu, mos është ai. Mos është e lame. po thotë jo, është një tjetër bluz blu. Mos është një lame, ka pa një lame. Te dimani, te dimani. Sa po është larg një, po i thash, nuk Në rast se Big Mama, keni ç'a bë do me plan pi? tillë, unë jam shumë pro, Ç'a do nuk jam diçka, këtu bre? për të prish plane. Ta gjame ve ti bulu tash mos e zgjat më. Vetëm bëra diçka, Mara, jo ka për të maruaja, bërë po shumë e dëgjoj madhe unë, siç e po, bëri. po, dëgjoj unë, ka Unë jam maruar. shumë pro asaj Unë do të ideje, dëgjoj më ty, pëlqen vazhde. shumë ideja dhe e vlerësoj shumë ide. me Jo, thank you. faleminderit kam për ty. Alba, po dash Plani që keni bë është shumë i bukur. A pyete Alba. Bëra Na diçka jep lek në dorë, thjesht. vlla, nuk A di. është gabim trashani? Maraj ma, maraj ma Se Alba. nuk pyete, dhe Ka që maruar erdhe direkt. libelet prapa. Po, kisha qef, nuk e kisha dëgju këtë ide. Po, more. A u bë nami jo? Se kem dëgju A bë idenë, nivelizimi për sekond 5 që të për me sekonda? dëgju idenë. Bëhet. Nuk e A e kam pranova këtu. idenë? Asoni nuk E pranova. Po, Ku është asoni nuk e problemi, më dita vlla? idenë për Federikut, Ishe të kur lajthia erdha. është problemi? Ishe të lajthia të kuptimin, prandaj ishe Jo, Problemi është Jo, që jo, na me dhëmi me veshën. Dardanën, Ku është problemi? Po na dhëmi veshën. Kam unë përgjegjësi. Problemi është që ti e ardh direkt edhe shllup kamën aty, e ka kupton. Shllup e bëra grop, sa të madhe po e bëni. Pavarësisht Po, çdo bre, Madhe ishte Gjithë bëni. cili ka bo mundin Ja më e atë. bëra një gabim vogël, pse bëhet aq e madhe? Se me bo dytin. A e pranova? Po, mi thon Andrea, më A e fal. pranova? Andrea më sum A e prek me pranova dorë. që keni Po, në rregull? Po, Andrea preku më duhet sum prek prek me ashtu. dorë, dush mi thon se Duhet bona prek gabim. ashtu fuqishëm. Po, Duke bërë lidhjet gallat ngrej, deri tash, s'është erdhe puna ti ti që na ka fute bo. sherrin. Andrea, Unë më sum kurrë kap me nuk të dorë, prek do. me qëllim të keq, ta këtë ta kesh qartë ti e nuk gjithë ke këtu. pse të më prekësh ashtu si më preke, Dush me i thonë sepse Andrea. unë nuk isha në gjendje të rëndë aty ose për t'u rrëzuar. Mua mu duke Dhe gjendje nuk të mund rëndë. të Ai them lloj gjesti është për faleminderit gjendje të rëndë. Për Pije, nuk diçka dim gjëne. që erdhe ta bësh namin për një nivelizim 5 sekondë që bëre sikur është punë një orësh. Vetëm protagonizëm i gjallë vizual para kamerave dhe asnjë gjë tjetër. Se kam parë edhe të gatimet se çfarë bëni, edhe gatimet kështu i bëni. Është skuq shumë qepa, është djeg qepa, ndërkohë që qepa është ishe kuqe Kam aty, thënë unë, edhe vetëm unë, ja 2-3 unë, fije. unë, Po kështu jeni përgjithësi gjithë, Ku shumica. kapi ky bërtite vizualisht atë çka është ajo Pa që edhe të ky thu. më është duke Edhe ti e bërë. bërtite tash kur të kapi. Edhe çfarë lidhje ka? Përpara Unë e bëja kamerave. që e ndjej. Përpara Jo atë që e kamerave. bën ai Je, para Alba, mos kamerave. vaj gare. Çdo gjë që bëhet këtu Ajo bëhet nuk para vihet te kamerave. Ndjeu një dhimbje në shtëpi Lupkamën Alba. Çdo gjë që bëhet Jo, këtu bëhet Alba. para kamerave, ama jo ai Alba. si i madhon situatat. Se Ai, unë Alba, nuk erdha me Alba. atë qëllim. Ideja jote Dhe kur në rast qiti se jetë prej Andrea, vetit, me ardh me Pse qiti ju tjerët nuk reaguat Mu ashtu? kap edhe mu përla. Pse reagoi Andrea? Qysh? Pse ju tjerë nuk reaguat ashtu, a reagoi Për Andrea? atë që e bone. Pse ju tjerët nuk Për reaguat atë atë që e shumë? bona, po. Se Ma, kjo ta, merr më ta, shumë, ta, kjo ta, merr ta, më bërdit, shumë unë që bërdit, atë me ma, ta. ma, Aty E ai, boni aty. Ne tjerët që e kena bë punën Edhe, tonë? edhe. Edhe çfarë? Pse Se ju krejt se reaguat? Se krejt Jo do të thotë protagonizëm. Se kjo merr me Pse ju se ndjet Nuk ka aq punë pe vrullshëm protagonizmi. me dhënë Na reagimin nuk e kemi tij shumë për mua. biseda në Ndërkohë meziti, që po sa i unë përket jam qëtuit, njeri, po. Unë jam njeri Po. edhe me fjalë marr vesh. Po e Rast bëre personi. veprimin. Shumë e vërtetë. Dy E bëre herë. veprimin. E bëre veprimin, duhet ta nivelizojmë sepse kena bërë Jo, këtë plan se erdhe. dhe prish Klip, punën. Klip e qite, pa këshyr kërkon hiç këtë. Ma, si e bëni, Alba. bëra grop madhën këtu. Jo, jo. Unë e bëra këtu më Jo, grop, Alba. nuk e di. Jo, Alba, se erdhe, O, klip zoti e madh, qite. akoma është gropa, aj ta mbushim edhe pak, se është derdh anash, u prish gjithë gjëja që kemi bërë deri tani. Hajde pasha të zot, mos i E, bëni gjërat vallai. më të ndaja se ç'duhet. Çka të Dhe më bëjsh? thoni mu, vi bëj me plan, ndërkohë që unë s'jam përgjegjëse që ju i zmadhoni disa gjëra më shumë se Ti je ç'janë. përgjegjëse për Kjo është gjanat e fakt. tua. Ti je përgjegjëse për gjanat e tua. Për gjërat që i bëj Ky unë, është jo për përgjegjës gjërat ato si që i e boni. stërmadhoni Na jemi ju përgjegjës këtu. për ato që e boni Edhe Limi si që e keq majtë atje. interpretoni Unë e ju qita, këtu. aj, ky qitën atje. Sidomos ky në këtë rast Andrea. Për çka? Jo Alba, se erdhe direkt për atje me qëllim. Ju pse s'e ndjetë aq zhvrullshëm se Andrea ta bëni këtë gjë? Po e ka bo Andrea, mos e kena bo ne. Se boni non stop u merr me ta. Jo, ta ndjenit edhe ju ishit çu gjithë njëkohësisht, po s'u çut, sepse edhe ju thellë e dini shumë mirë që nuk u bë aq shumë nami sa e bëri Andrea. Dhe jo të më preke mua shumë me dorë sikur isha duke u rrëzu unë aty. Për besë u bë shumë e madhe. Shumë e madhe u bë Alba. Se nuk bën ato gjëra. Pa pyet gjallë e bën atë që bën ti. Po ja, ja fëmijë jam për atë gjë që e bëra. Okej. Ashtu man. Fëmijë jam, ama a jam njeri? Po po, ja fëmijët man ashtu. Man, mos bën më, mos bën dy gomët. Problem A nivelizohet për 5 sekonda? A ma dhatë idetë? A po pëlqen ideja? A them ju ju për ide se shumë ide e bukur. Ku është problemi? Po vetë vet përgjigja është deri që tash jemi merr me çato dhe tash çohet një far Alba, një Alb, çohet edhe vjen. Çfarë bëra bëra namin unë këtu? Dëgjoj, Alba, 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 më e vlefshmja, Alba, Alba, më e vlefshmja, Alba, Alba, më e vlefshmja për ty. Për ta bërë debative. Dhe unë me ty u kapa, jo për pjesën këtu çfarë bëra unë. Po për gjithsin që e bëre ti. Me kapjen tim krahut, ashtu fuqishëm, po, po, edhe me stërmadhimin e situatës. E pranoj çdo lloj ligji, çdo lloj dënimi për atë që bëra. Fëmijë mojmë ne, do të më e mojë fëmijën, se Më e ndershmja jote. Ja themi më me gojë, prandaj do e bënë prapë. Ka menduar. Më dëgjoj Andrea. Jo, do mbaroj unë, do mbaroj unë. Do mbaroj unë. Më e ndershmja jote do të ishte fermer. A mundem të bëj një gjurmë se dua të bëj një gjurmë. Edhe ne do të thoshim, jo, se Frederiku ka shprehur një ide shumë të bukur. Në të dy betonet që kemi bërë, do të shkruajmë Ferma VIP 2, 2025. Po, më qëndro dhe emrat e gjithë secilit. Ti nuk emrin e parti. Tani, nuk pyeta unë, a nuk do ishte më e ndershme nga ana juaj që në momentin që unë e bëj gjestin, të më drejtoheni si njerëz të më thoni, Alba, bëre gabim, më dëgjo deri në fund siç të dëgjova të respektova unë ty. Alba, bëre gabim, idenë e kemi kështu, dhe do ta zbatojmë këtë ide dhe unë them po shumë ide e bukur, falni për gabimin që bëra. Tani, në rast se unë kam bërë gabim, pse ju duhet të hakmerreni dhe ju duhet bini pre dhe ju duhet të bëni po ashtu gabime. Në rast se dikush bën gabim, duhet të tregoheni të zotët mjaftueshëm, mos jeni edhe ju të bëni gabimin. Sikur më merr para. Na nuk vim më pre. Po me mole, vë Hey. Na nuk bim pre, po ti sjellë si njeri. Ai lloj gjesti ishte lloj gjesti fëmijësh. Dhe fëmija në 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 në. Moj, moj, moj. E pse e parë, fëmija trembet. Po edhe dy në në. Ti pse bëhesh fëmijë? Ti pse bëhesh fëmijë? Jo, unë isha adult. Ti pse prish? Jo, bëre fëmijë. Isha adult. Pse gabimi që e bëj unë shkon e bën edhe ti. Të mos ta bëj më të madhe. Aja bën një të gjallë fëmijë. Gabim që s'komunikova si njeri. Pse edhe ju s'komunikoni si po, njerëz? Kaq. Edhe A e bëra unë gabimin që e bëra si njeri po, e bëra? Atë gjoja bëj edhe unë Pse duhet ta bëni edhe ju komunikimin jo si njerëz? Se ju duhet silleni si unë? Apo po mendoni që s'bëra gjë si njeri? Pse duhet ju ta bëni gjë si njeri? Shkele, Po. Jo, jo. Shkele, fute komën. Tendenca jote ke e keqe. Po. Jo, nuk e shkel se më pëlqen ideja që e kanë dhënë. Nuk është qëllimi me bë gjëra për inat. Edhe Jo, pastaj jo, gjëja që ti ke menduar. Gjëra është qëllimi me u marr vesh si njerëz. E bëra unë gabimin. Po, kisha qejf. Dhe neve ishim të gjithë dhe thamë, do shënojmë Është shumë ide e bukur. Jam shumë pro. Është shumë ide e bukur, jam shumë pro. Shumë pro jam, është shumë ide e bukur. Në asnjë moment nuk kam kundërshtim me këtë gjë. Ishe pyetur? Nuk kam asnjë kundërshtim me këtë gjë. Ore, Elinara, vlla, do bëj, ça do bëj? Elinara do bëj pompa. Si Aurela. Kur unë bëj gabim që nuk sillem si njeri, të paktën bëhuni ju të zotët që për llafet që më thoni mu, mos e bëni edhe ju. Në rastin konkret Andrea. Po ti s'u sjelle si njeri. Edhe çfarë se s'u solla unë si njeri, duhet edhe ai mos sillet si njeri. Një sekond, prit, një sekond, një sekond. Jo, Alba, jo. Ferma, pra jo. Sera ka shumë nevojë, o bëjmë diçka tani të hedhim atë plasmasin provizorisht, ta lidhim me spango në tre pjesë e ta tërheqim në ana tjetër. Po. Do të bëjmë një diçka që ta mbulojmë mos të bjeri vesa këto ditë. Derisa të merren Po, masa. Derisa të merren masa për Right now. Çfarë po bëjmë? A po i marrim shkalla diçka më? Right Po now. ku do i gjesh Lidhet me plasmaset? spango tek ruli këtu, te ruli në qendër, te ruli në fund, edhe hedh në ana tjetër, edhe e tërheq ne çuna. Ta bëjmë këtë lloj gjë. Ku do e gjesh Shiko të plasmasin? lutem e komunikojmë plevis që sepse vesa që i bie çdo ditë domates krijon muf të bardhë brenda dhe e sjell kalbëzimin. Dhe i thuaj, a mund ta mbulojmë provizorisht? Provizorisht, ha? Provizorisht. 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 Pa e do ta ngatroj. Provizorisht ylli. Provizorisht. Kur të shkoj aty provivisht. Andrea, ka thonë Andrea me bo provivisht. Më fal, harrova si. Qysh i thonë di qysh kështu, sa për Andrea, momentin. fal, qysh ka e fjala? Provizorisht, okej, pra, Jo, siç e tha sepse Andrea, deri sa të provisht. merren masa që unë e di si dua ta bëj atë Erik, unë dua ta bëj me dy hapje, në dy hap, të bukur, të Do mirë. e bë si si stage. Italia valla, si tamam. skenë. Po, po, tamam. Do vëllon gjumë të mirë. Në lumë që të kemi, më. Ka shumë gjëra këtu që duhen bërë, beso. Qik por dhe jeti tash. Për për kokën time nuk jam. Unë për zotin nuk Nuk është Federico. Jo, në- fakti që una una ta them unë me ambëlsi ti prandaj. Po, por fakti që una Federico, ke një ofrohem cigare? shumë edhe flas shumë Do dhe ta jap të tregoj paketën shumë gjerësisht, nuk është se Do e përshëndem paketën tënde Alba? Ja, e Jo, shikon moj, Federiku do jap. fiçk, o, fiçk, e shikon që nuk të kemi inat, do duhan që do, Bëhet bus fjalë, t'japim, do Po të kush tha që më keni inat? E, pra. Ne po diskutojmë situatat më Andrea. Mirë, Jo ama, punë nuk inati, ishte se si s'kam unë si inat sistem për atë që veprimjot, ndodhi. Ishte edhe kundër veprimit. Të dy ishin të zituara. Të dyja ishin të zituara. Unë, okej, u tregova e nxitur, Ai po jo nxituar edhe. stërmadhohet Të dy, situata atë shumë. 50-50 se jeni. S'është për tu stërmadhu. 50-50. A njështë ja bëj edhe fëmijës, po ti ishte alla ja bën fëmijës, edhe ti ja bën fëmijës tënd. Si mos mos vazhdoj rrezik. Ama jam njeri. Alba, stërmadhim Normal, e fëmija barabart jote është njeri. me zmadhim, Alba. Stërmadhim e barabart me Mos e zmadhim. stërmadho tani ti. Bukur dhe qartë, mos e zmadhoni. Ose, pra, ose, do të ose, ishte. Mos e stërmadhoni. ose ekzagjeroni. Jo, jo, pse e stërmadhon? Mos e stërmadhoni. Është. Generalizoni. Jena njerëz, flasim si njerëz aman. Si gota. General, Generalisht vizualisht edhe kometikisht, Të prap. cigaren. Ate. e, generalisht e Mi, mi, pa kometikisht. ajo e këngul akoma që kjo është një pije energjetike. Thoni që Si që është Në zonë s'ka asnjë gjë. E, zoti Bo, bo si e din shqipen ta, këta kanë E më Federico, I tash është bërë gjuha e parë atyre, a din ti? të ka rënë. I tash kanë bërë gjuhë të parë. tash. Sa kanë, kanë pas në në lume. E a dini, Unë për këtë admiroj atë që di me fol kështu. për meme, thuti. Për meme, Po pra, për meme. Ishte ishte mshef. Unë i hodha për të larë. Elinara na tha ve zorrën e Nuk kam- parkut, te do gatuaj ne në nuk do drek. ham. Gatua Nuri. Nuri, Ma mirë. la, e Në mori rregull. Nuri. Okej. Unë deri O, në Alba, time të të s'punoj. them diçka, vetëm një fjalë. Ma, ma Po lejon? mos thëj të ta tharra ti. Jo, më mos Atëherë. me leje, fol. Mos thëj të tharra. Atëherë, Nuk ka nevojë për leje. Gjesti jot dhe pse ishte i, i fëminor, Po. një minut. Ishte pak anadollak, pse? Çfarë është anadollak? E, I prapambetur. Pse? Sepse ti nuk është se more këmbën tënde origjinale që ta ka bërë mamai, mamaja dhe babai, U po, e vërtet. zoti vërtet. dhe ta vije. Po ti more Me atleten. atleten që e ka bërë filani ta lije aty gjurmë. Mirë e ke. Ose një gisht. Ja po e heq tani. E kupton? Ta zëm, Mos ta vjera zëm. kam, Alba, vjera Ta kam, Alba. zëm. Me çorape ta Po bëj apo pa atë çorape? atleten që kështu ti ke bërë firmën e atletes. Nuk ke bërë Mirë e ndonjë gjë ke. nga jo, vetja jote. Që hera parë që flet si njeri. Elinara. Je shumë e mirë. Prit shkoj me këmbën Elinara, tani. unë të dua shumë, po ndonjëherë më mërzit, por prapë se prapë ke Po këto. kush të mërzit ty, se të tërë i kam parë që të mërzisin nga një qiq këty. Ah, na që nga tharë, s'bëhet më. E, pastaj, ishte gjithë gjëja që këta kishin biseduar më përpara, ja kaq. Se ti mi që vure Për një kokën atlete, po time do e jep- ti vje jep për të dyja eksorcizëm numrin e spanjoll, këmbës, Ose nuk tregove vatikanez. asnjë gjë në këtë Elinara rast. mirë e ke. E kuptoj. Mësova diçka. Është që.